Një deklarat e Kryeministrit të Dirama gjatë një interviste për median italiane, ku pranon të se ishte arrestuar në vendim fshinë disa vite më parë, pasi ku ndështoj një policë, është bërë shkak për replika me sti dhe përfajsuesve të partiz demokratike. Për mes një reagimi në Facebook ish deputeti demokrato Erd Bëllyk i kërkoj Kryeministrit të sjaroj situatën, duke siel në kujte se dy deputet humbën mandatin, pasi nuk ishin deklaruar në formularin e dekriminalizimit që ishin daluar prej policisë. Kryeministri nuk e ka deklaruar këtë arestim në formularin e dekriminalizimit. Në rras mos deklarimi, ligji dikton sa i humbet të gjitha funksionet publike. Sa për tja mendimet mendimet kryeministri, dy deputet jenë lerguar nga parlamenti për ka gjë. Edi duhet të sëqarëj urgentisht nëse ka gënyër për propaganda, apo është arestuar në Bolonja pasi i kundështë një punonjës policie. E me njërë shme ke kundër përgjishje e kryeministrit e di Rama, në një postim në Twitter, shefi qeverisi ronizoj opozitën, duke thënë se në deklaratën e ti, ju referua shërit me një polici italian në aeroport për të treguar racizmin antishqiptar që eksiston të në ato vite. O zotë lutem në gjunjë, të uja pësh pak vaj për kandilin e trurit, se u është figur kretë e nuk din që nëzjerin nga terri i gojës. Unë flasë me medjet italiane për racizmin antishqiptar në Itali gjatë viteve nëndhjet, duke si lë një shër me një polis në aeroport, po këta, Dy ditë më parë në një intervjis për median italiane, Kryeministri Rëfeu se para disa vite shishtë arestuar në Bolonja pasi u revoltua ndaj një polici i cili pyeste një grua shtatë zënë se që farkishtë në bark.